77 vjetori i vdekjes së poetit të njohur Ndremjeda është përkujtuar në një aktivitet të veçantë në pjesëmarrjen e gjithë trevave shqiptare. Organizatorët e kanë kthyer atë në një takim mbarkombëtar folklorik me pjesëmarrjen e grupeve nga Kosova, Shqipëria dhe Mali i Zi. Por ndryshe nga vitet e tjera, ditët e Mjedës e gjen këtë vit këtë qendër muzeore edhe me rikonstruksionin e plotë të shtëpisë së poetit të madh Ndremjeda. Mister nderuar, është kënaqësi e madhe për mua dhe kujtaj në komunës Zefila që sot me 77 vjetorin e vdekjes e poetit Mjeda, të mjëpresim në këtë qende plotësisht të rasteruar, fal donatorve të ndryshëm nga Shkodra dhe në New Yorkun e lartë dhe fondit programit për zhvillim rajonal dhe qarku të Shkodrës, e cila e banin të mundshme që kjo qender tashma të merë shkëllqimin e duhur. Qendra muzeore Ndremjeda, së bashku me Qendrën e Studimeve Albanologjike dhe Komunën Bushat, duke organizuar edicionet Ditët e Mjedës, që plot 4 vite, shpalos vlerat e larta kulturore kombëtare, për të cilat punoi për 30 vite me radhë në këtë qendër vetë poeti Mjeda. Tashmë është bërë realitet, dhe ndosja e shtatorës Domnën Mjeda, u krye rikonstruksioni i kishës, dhe së fundmi shtëpia e Mjedës me një projekt të financuar nga RDP-a dhe kontribut i komunës së Bushatit, me mbështetjen e Zotit Cungu në cilësinë e kryetarit Shillit Qarkut, ku ky projekt ka vlerën e 106.000 euro. Ky projekt është modeli i bashkëpunimit të arcipeshvisë, të famullisë dhe gjithë donatorëve që kontribuan dhe po kontribuojnë për realizimin e këtij projekti. Tashmë drejt përfundimit, e cila çdo ditë dhe më shumë po kthehet në identitetin e saj të plot në nërim të figurës së të mallit Dom Ndremjeda. Zëvendës Ministri i Kulturës, Zef Quni, vlerësoj këtë aktivitet i cili hapë si pari në aktiviteteve që Ministria Kulturës dhe të organizoj në kuadrë të vizitës së Papa Franceskut në Shqipëri. Ky aktivitet faktikisht përkon edhe me një eveniment tjetër që do të nëllim shumë shpejti me vizitën e papës në vendin tonë. Faktikisht ky aktivitet është prelud i shumë aktiviteteve kulturore që do zhvillohen gjatë muaj shtator, deri në ardhin e papës, por edhe pas ardhjes së papës. Aktivitete tila duhet zhvillohen në lëntarmen dhe ky është një shemull faktikisht ku njerëzit e apasionuar që duhet në bajnë diska, pa u anku për se nuk ka fonde, pa u anku të qeveria, gjenë forma mënyra dhe marrin ndihmën nga gjitha anët. Kompleksi në fshatin Kukël përbohet nga dy objekte të lidhur me njëri tjetrin, kisha dhe qena. Të dy objektet janë projektuar dhe realizuar nga Dom Ndremjeda, i cili ka qëndruar dhe shërbyer aty për një periudhë 30 vjeçare. Shtëpia e ndërtuar në vitin 1906 paraqet një ndërtim dy katësh të stilit neoklasik. Gjatë viteve 1962-1979 dhe 1982-1991 ka pasur funksionin e një shtëpie muze kushtuar poetit Mjeda dhe e pajisur me objekte të ndryshme të vetë klerikut. Në shkurt të vitit 2012, Ministria e Kulturës e shpalli kompleksin Monument Kulture, ndërkohë që sot, fal kontributit të komunës së Bushatit dhe RDP-s, shtëpia e Mjedës tashmë ka një tjetër pamje.